Para ditën e sotme, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar me mjetet e komunikimit elektronik mbledhjen e radhës. Fillimisht, në rendjen e ditës të publikuar një ditë më parë në faqen zyrtare të Bashkisë Durrës, ishin përcaktuar 8 projekt vendime. Por mbrëmjen e së martës, rendi i ditës është ripublikuar pasi ka pasur ndryshime. Pika 8 është plotësuar dhe janë shtuar edhe 4 projekt vendime të tjera, duke çuar numrin e përgjithshëm të tyre në 12. Komisionet e Këshillit Bashkiak kanë shqyrtuar nëpërmjet komunikimit elektronik, sipas një grafiku të përcaktuar, materialet përkatëse, të cilat më pas janë nënshtruar votimit për të marrë miratimin e anëtarëve. Vendimet e mbledhjes së sotme, që u zhvilluan në orën 11, ishin: 1. Miratimi i mandatit të anëtarës së Këshillit Bashkiak Marieta Milloshi pas largimit të këshilltares Anila Kapedani. 2. Miratimi i familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi i kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin prill 2020. 3. Miratimi i përdorimit të një fondi të akorduar nga organizata UNICEF në Shqipëri për familjet në nevojë si ndihmë financiare për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore COVID-19. 4. Miratimi i ngritjes së qendrës për shërbime mbrojtëse fuqizuese dhe emergjente për fëmijën dhe familjen, si dhe përdorimin e fondit të akorduar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. 5. Miratimi rregullore së funksionimit të Këshillit të Bashkisë Durrës dhe kodi sjelljes i parandalimit të konfliktit të interesave të këshilltarit bashkiak. 6. Miratimi për prishjen e detyruar të godinës me funksion konvikt që i përket shkollës së mesme sportive Benardina Qeraxhi, si dhe të godinës i përket shkollës nëndjeqare Hasan Koçi, për shkak se janë dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26 nëntor 2019. 7. Miratimi për prishjen e detyruar të 4 godinave që i përkasin shkollës nëndjeqare Bedrije Bebeziqi, shkollës nëndjeqare Shaqe Mazreku, shkollës nëndjeqare Qemal Mici dhe Kopshtit Methasa, për shkak se janë dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26 nëntor 2019 dhe riforcimi strukturor i godinave nuk është të mundur të bëhet. Kjo sipas akt ekspertizës së thelluar realizuar nga Instituti i Ndërtimit. 8. Miratimi i përdorimit të një fondi si ndihmë ushqimore për familjet në nevojë që përfitojnë falas produkte ushqimore dhe jo ushqimore në banesë nga ana e Bashkisë Durrës. 9. Miratimi i listës përfundimtare të pjesshme të pronave të paluajtshme publike shtetërore brenda juridiksionit territorial dhe administrativ të Bashkisë Durrës të njësisë administrative Rashbull. 10. Miratimi i listës përfundimtare të pjesshme të pronave të paluajtshme publike shtetërore brenda juridiksionit territorial dhe administrativ të Bashkisë Durrës të njësisë administrative Suks. 11. Miratimi i listës përfundimtare të pjesshme të pronave të paluajtshme publike shtetërore brenda juridiksionit territorial dhe administrativ të Bashkisë Durrës të njësisë administrative Manës. Dhe 12. Miratimin për prishjen e detyruar të godinës që përket shkollës nëndjeqare Xhelal Shtufi Shkafan, si dhe shkollës së mesme të përgjithshme Recep Mezini Ishëm, për shkak se janë dëmtuar nga fatkeqësia natyrore datës 26 nëntor 2019 dhe riparimi i godinave nuk mund të bëhet, prandaj është rekomanduar të demolohen, kjo sipas akt ekspertizës së thelluar të kryer nga Instituti i Ndërtimit. Përfaqësuesi i Bashkisë Durrës gjatë kësaj mbledhje ka qenë nënkryetari i këtij institucioni Florian Tahiri. Kujtojmë se në mbledhjen emergjente të zhvilluar në datën 23 prill, pas dorëheqjes së kryetarit të komanduar Julien Varfaj, drejtimi i institucionit të qeverisjes vendore ju besuan nën kryetares Emiriana Sako.